Unë jam ylli me titull arkitekt edhe muzikën e kum dasht, e kum pas pasion në qatë tanë kësaj rrugë. Ani qka, ani qka, që sonë të ne të dy nuk jemi bashk. Por, por bëhet vonë, osa monoton, nga fillimi prap ne të filloj. Kjo është vendi jem, lagja ku jëmë rritë, Tavnik City, lagja qytetit Mitrovicës. Tash ma shumë por shet, apo get, që kjo e vet. Ani qka, ani qka, s'po manin as nuk po mvjeni nati. Ka njerëz në burg që janë më të lirë se njerëz që janë në liri. Se është që është jenë pretimin në branshën. Ato së në ta ku vizon kërkush. Këshilla e më është për se cilin që vetëm njën e vetë vetën, edhe nëse ju e gjeni që ajo që e boni dhe e doni, vërtet është diçka që ju monë edhe i një gjendje të digjeni për to, atëherë kjo është suksesi garantu. Kjo është e parë që ti do të brish atje. Mas studimeve, kur e themelojmë në kompaninë e Centimetrit, në vitin 2005 me 25 të torë, fillë mas studimeve fakultative, në vendosim me studion Prishtinë, edhe qështë atërë funksionojmë edhe nga qyteti Prishtinës. Prishtina t'i jepë një ndjesi në aspektin urbanistik, kur t'i shpusim emocionet, flamurin, Shqiponjë, në rejtën Shqiponjës, për mëndore gjitha, edhe jam i huj. Unë i kësha me pregatit një të huj, një që sigurisht që balafaqov me një të rritje të ftoft të fasatave, po me një dashni shumë të madhe të njerëzve, që e mbolan atë ftoftësi që ka atë munges të shtiqet e parqeve të brendshme e gjendëprimit. Është qytet shumë i gjallë, është qytet që është i gjallë 24 orë, të Prishtinë shumë e zhurmshme. Edhe kjo nga mëngjesi që fillon dita, kafenet janë plot me tri. Janë muhabetet e para të mëngjesit që secili fillon ka pak me vjedh ku nga puna ku shërben. Edhe janë muhabetet zakonisht janë të kojshme. Realisht kompania jonë është themelu si do tjetë absolutisht se në shtalë që shërraki, po si rock group. Nuk ka pas pretendime tjetë një biro projektuese, nuk kemi pas atë besim që është në fillim të vitin e parë studimit. Ne ishëm një grup që u takum në fakultetin e arkitekturës dhe dikush, unë i kisha pak një uri për shkollës muzikës në gitarë, dikush tjetër kesh në piano, dikush tjetër në bateri, tupana, edhe në përdiqëmërin tonë, gjatë studimim, ne gjithmonë problemet tonë ishën centimetri. Sa të ka dalë ty, sa të nga del neve, pëse s'po vërkullën të centimetra, cila është misia zbërthimit, përpjestimin centimetra. Dhe atë shumë ishtë term i përdorën të nga centimetri, sa që vendosëm të afirmojmë një rock group. Ani qka, ani qka, që sonë të ne të dy nuk jemi bashk. Por po bëhet vo, monoton, ka fillimi prap ne të fillojmë. Për i themelimit kompanisë Centimetrit, që prapo këthejm të viti 2005, kur ka fillu me projektet vogla, kryesisht, unë e majnë bënë patën fillu nëse mund quët sot projekt me dizajnu flehera, se në të kosë ka pas ftesa në Facebook e në Instagram, kështu që dizajnera ose koncertet ose kërë majshin qëfar do në gjarje, i dizajnjo ishëm ato ftesat, si flares, të vogël, posterat, ato kam qenë projektet e para. E të ashtu shumë fështirë të ceket numri, po në ranglistën e projekteve tona ka projekte me qindra që sot jënë realizu deri tash.
edhe dizajni nuk ka mansi, mund të jetë një dizajn që shumë i vogël, por ka shumë vlerë, edhe një dizajn një faqe e murit, po që të ka vlerë. Kompanija unë 70% të tregu dhe ka jashtë Kosovës. Në zyrët tona kemi po një hard, ku jemi prezent dhe kemi si e kremtojmë gjithdo teritor të ri, si kur loj pushtimi që jemi prezent me punët e Kosovës, që bohën në Kosovë, dhe kjo është rëndësishme që edhe realizimet që transportohen, montohen dhe bartë në ketë për Kosovës edhe nuk kanë problem. Por kjo, jo vetëm projekti, po projekti është një anije që i mundëson shumë grupeve me përfitu nga i budget i ati projekti që krejt derdhën që mjetë në Kosovë dhe të gjithë jonë knaqën, se edhe e tregu është maj lirë, po kualitetin nuk e negociojmë asë njerë. Edhe jemi në tre kontinente, jo përveç Evropës. Ne kemi projekte të shumë në Dubai, kemi në Azi, kemi në Evropë, kemi në Amerikë, që ka të rëgohën bo. Katapulta me e tërhekun për me mëri ku do në karirë në Evropë është Kosova. Pse i njohë shumë mirë kapacitetet që i ka Kosova dhe njerës tonë, që mundu me bo dhe shumë a shumë edhe me qenë me punë tonë, me njerës tonë, me familje tonë, me halet derte tona e gjatë qëndrimit aty përmisojmë sjelljen tonë edhe impunojmë në sjelljen e të tjerve. Ne kemë nevoj me ngrit kapacitetet tona për me kontribu për vetën tonë dhe ashtu jemi ma të vlerësumë. Ku do që shkojmë, kemi dyrt ma shumë hapë. Unë edhe gjatë isha një dekadë që isha profesor në disa lëndë të arkitekturës edhe një farë procesit të shkollimit ku mund them që e kumë prekë edhe kumë ndjekit ndjesi të madhe, që dëshirës të madhe për medalj. Nuk e ki denë reale sa shumë po vujnë për punëtorë. Sot tema e ditës, o kryfjalia, gjithdo takimi mes neve kompanive, çfarë do, është mungesa punëtorëve. Dhe kjo ka shkaktu, kjo shkaktu dhe ndryshime në cimene, ndryshime në rove, dhe gjithë shkakt për shkakt, që sa influences të madhe që njerës me dalë jashtë, gjenerata të reja me dalë jashtë. Edhe, unë besoj që kanë me shku edhe mas liberalizimit kur ndodhë, kanë me shku 2 vite se kjo kanë ndodhë në Maqedoninë dhe në Shqiprinë. 2 vite besoj që 24 mujë do t'jenë pështira, po njerës do të mësojnë, do të kthejnë me pa, do t'a kuptojnë që nga jo që kanë një lërgu, ka qenë vlera me madhe. Dhe këtu t'a abstrahujem emocionin, po prap mundësia, teritori Kosovës ka shumë mundësi, klima e Kosovës, me 4 stint forta që se cila e kojnë paktin e vetë, është një teritori jashtëzakonisht i mirë si për investim, si për zhvillim, edhe pse jo që na vim me projektin e me produktet edhe me gjithçka të eksploatojmë edhe nga vendi jonë. Unë dëshiroj që të ndodhë sa më shpejt liberalizimi, se për mu liberalizimi nuk kom e qenë ikje, po kom e qenë këthim. Se unë jëmë këthy në momentin kër jëmë dalë, edhe unë jëmë njësë një për aty në rrugëve që do të shkoj jashtë. Po ajo më ka bindë që sa vlerë ka veni për të njëjtë atë punë. Më ka dashtë, edhe unë ataj kuptej. Thjesht një artist, që për të ndojmë në qenë, s'po thomë, jo në bitu në po, në tardhë me në obu në artist, dush t'jesh i mbushën me energji të mirë, me energji pozitive. E unë atë energji e marrë të familja. Pse nga në po më shiko, zemrën pesh ma qo. Kër njërës e afer të një një, edhe kjo më bënë në shpiti. E në një një të afer të një.
Nuk ka qenë vetëm për jashtë, por kanë qenë edhe kontraktimi i projektit mandë në Dubai ka imponu nevojën e qëndrimi 2 vjetë. Që na nuk e kemi marrë fazë në 2 përshkak se nuk rrimë në Dubai. Nëse do me blej kreativitetin tonë, kemi kohën e kontraktimit, kemi kohën e vizitave, por nuk bohemi punëtor të kompanisë tu. Se po mendojmë që kemi kompetencial me bojnë kompani tonë. Zot të ndrosh në Kosovë për shkak se me ton ato të meta që ka sistemi shoqëror, për shkak se ke sistem i ri, se duhet justifikon kjo popullat e Kosovës. Për shkak se 5 shekuj të ishin pushtimi Osman, tani Serbia, që që nësë kishë marit kur në recepcionin e pushtuzve me ndërtu një sistem shoqëror. Dhe herë në parë që u tha mundësia me u liru, ne herë në parë kryu më gjithka. Kjo është hera parë, në gjeneratë e parë. Edhe në gjeneratë e parë, kjo tonë kjo në ndryshemi malë. Vetë se kjo popullatë është shumë shumë e aftë. Dhe povolim për 20 vjetë me kryu të gjitha ministri, të gjitha shkullin, të gjitha nivellit, të gjitha zgjedhjet që jo shambull mu majtë. Edhe për shumë vendet e Evropës. Gudzot të ndrosh, edhe kur kemi gudzu me ndru, me ndushu qoftë nivellet ma të larta, atër mundu me ndushu dhe gjendin tonë, kemi ndushu gjendin një shtetit, tu gudzu me ndru. Yeah.